Banor të fshatit të plesh në bashkinë e Klosit ankohen për cilësinë e ujit të pishëm që marrin nga ujësjellësi që furnizohet nga mali i Cerujës. Nasif Mamiu tregon se që kur është ndërtuar ujësjellësi, nuk ka konsumuar asnjëherë ujë nga rrjeti, pasi sipas tij është i pakontrolluar dhe se në zonën aty lart ku është vepra e marrjes po punohet ende. Nazifi shprehe se për këtë janë vënë dieni të gjitha institucionet prej 10 vitesh, por deri tani nuk është marrë asnjë mas. Nazif Mamiu kërkon që të ndryshohet vepra e marrjes së këtij ujësjellësi në mënyrë që ata të nisin konsumimin. Me ujë të pishëm në rreth barrit do të thotë që plesha ka vujt me kohë për ujë të pishëm. Në kohën e demokracisë u kthye kjo punë e ujë të pishëm dhe e prungën ujtë pishëm për çdo shtëpi. Por këtu është problemi që ngret edhe në fushatë elektorale, edhe në çdo vend, ngret që për atje ku merret ujtë, ujtë është jashtë cilësie, jashtë çdo norme që i tako për të pi ujtë. Ai nuk është ujtë për të pi fare, unë në më ujtë gjithë ne, dhe edhe me bëshqim me thonë, ai nuk është, ai vetëm për të lerë robat e për të lerë bojnë, ujtë pishëm. Edhe gjithë e kanë pranuar që ujtë ojë është cilësie. Morin angazhime her për her dhe ujtë nuk regulohet për në ujtë. Ujtë merë ke galeria 7. Në galerin 7 atje punohet. E desa punohet aty ka ujtë do tjetë shumë i siguru. Se shtë gjitha përdojt, vajdimi njërët, mërdojt në mirë, e njëfë më njërë mirë, edhe atje punohet shtë gjitha. Edhe ojë është shtë regulli. Pra ne, i sugjerojmë këtë kryetarin e bashkisë së re, që i ka marrë nga zhvillimi në fushat, që ajo të marrë shumë masa dhe problemi i parë që ti në zyrë të ketë ujë të pishëm. Një, jam prej shpusetat, jam prej zhvillimit të gjithë, vazhdim me lidhje të ndryshme, shpuseta s'ka, drejtim me Chelsea nuk ka që ta komandojë rejë ujë të Chelsea. Ajo është ujë, kjo është shpuseta, të gjithë marrin ujë aty, njëri nuk po duhet kë ujë, edhe atë i thojmë rregull se bëna. Po, i kena paguar rregullisht. Vetëm 2 orë gjysë ujë, 24 orë, nuk vje ujë ma. Një tjetër problem si pas në Nazif Mamiut është edhe ujë i vaditës. A i shprehet se që prej prishjes së sistemit munis në vëndin ton, fshati Plesh nuk ka vaditur si atë herë për shkak se janë prishur veprat vaditëse. Në fshatin Plesh, qështë në kohët e lëvëhëgjës, ujë i vaditës të regullt me gjitarë, me rëje, me orë, me regull, nuk ka pas, as nuk ka. Pik. Këtu e bapë, më shtë gjonë në shqirt fatit. Për uve disa është i bomba, që e nëzirin një herë, që e herë 20 miligorën e, një herë pare sa e nëzirin, e 10 miligorën, nuk ka. Uve disa të nuk ka, të regull, me regull, me regull, që ka një regulli, me gjitarë, me tashme thyrë personi, që dili me rrujt, orë të tuja, nuk ka fare.